A e dini cili është zakoni i shumicës prej njerëzve të popullit tonë që na doket krejt normal, po që realisht na e dëmton shëndetin edhe na e shkatërron atë? E ky zakon është përdorimi i ujit të bojlerit për përgatitjen e supave, gjellave e shpesh herë besa edhe për çaj. Pse ky zakon është i rrezikshëm? Sepse uji nga bojleri nuk arrin kurrë me u zbraz krejtësisht. Dikush mundet me thanë, e po këtë ujë na e vlojna edhe temperatura e lartë i shkatërron bakteriet. Por e vërteta është që në këtë ujë nuk qëndrojnë vetëm bakterie, por qëndron edhe gëlqere, e dryshk, edhe shumë kimikale të tjera. Si përfundim, ky ujë në momentin kur vlon mund të jetë i pastër nga aspekti i bakterieve, por nuk është i pastër në aspektin kimik. Prej tubave të bojlerit të dashur shikues del plumb, bakër, zink etj etj, me çka na të gjitha këto i marrim përmes ushqimeve. Varësisht çka kena përgatit me këtë ujë, kemi me ia çu bakshish organizmit tonë. E për pasojë të dashur shikues, më e pakta që mund ta marrim nga kjo shprehi është lodhja kronike dhe humbja e energjisë, diçka që na përcjell si popull në vazhdimësi. Pastaj mund të kemi dëmtime të mëlçisë edhe të veshkave, probleme me lëkurë e rënie të flokëve, e më e rënda çrregullim të sistemit nervor, veçmas te fëmijët. Për fund të dashur shikues, të dashura gra, që ma shumë ju bjen me përgatit në kuzhinë, mos e neglizhoni këtë shprehi. Vetëdijesohuni edhe mos e përdorni asnjëherë ujin e ngrohtë nga bojleri për përgatitje në kuzhinë. Ai është për pastrim e për dush, nuk është për me e konsumu. Tu u mundu me e kursy kohën, të mos e dëmtojmë shëndetin. Kurgjë nuk bëhet nëse presim pak për me na vlu uji i pastër.